Unë edhe tash më ka thyrë një dhomë, po unë jem që kështë jem tash. Si kemë problem heqa, po? Absolut, adi. Unë bile dhe ma keshë këmë pasë, një tash po këmë përgullu. Po jem që kjo, tash unë a du mu paracit false. Preja shtu që sot jem rrugë, adi, s'ku marë pa rrugë.